Kurdel rajonit të Dushkojës, vetja i duket si në shtëpi. Prandaj Ramush Aradinaj vendosi që këndej pari të shlirohet nga kollarja. Mbase këtë bëri edhe për të dukur bukur, sikur po vlerëson edhe kandidatet e subjektit të tij që ja kanë mësyr asamblesë komunale të Gjakovës. Asamblizat më të bukur të Kosovës. Përshëndetje, faleminderit. Por me që kryetari Cërmjanit nuk e përmendi hiç pa Lekajn, kjo puni mbeti një kandidati për asamble, po nga ky fshat. Ideja ku shpenzon energji. Energjin e vjen e merr në Dushkoj. Sepse vetëm këtu e ka një adapter që mund të mbushet se absolut tjetër kanë nuk ka shumë. Gjithë këtë energji e tregoi edhe Lekaj kur premtoi se do të vazhdohet me projekte shumë të mëdha sesa ato të deritashme. Nuk do të flas më për infrastrukturë që këtë do ta keni. Nuk do të flas më për godina shkollore që çdo cep të Gjakovës ketë e kemi bërë. Muhabetet me banorët e zonës nuk i kursen Ramush Haradinaj, por fillimisht kujdeset për disa pyetje etike për fshatarët e Cërmjanit. A keni shti korën mëmë, se po thotë po vjetë divni. E dhenta që po konë rëmë me u vetë, në këtë kohë është, a keni mujtë me vrëthu, me u bo gati për divën. E në këtë rand nuk e la pa përmendur një person që po e ndjek gjatë fushatës e i cilin nuk e la vetëm asë në një kohë më të rënd. E parenderoj edhe një qimer, këtu, generali Lahir Rahimaj, e përse të të bërë. Por nga Cërmjani Gjakovës, kryetari i AK-s ka disa porosi edhe për subjekte tjera. Partia Demokratike e Kosovës, e cila është qeverise, por e cila vetë vetive ka konsumu vetën, gjatë qeverises edhe për shkak të rëthanave në për cilat kanë mëra. Një koncept tjetër i LDK-s dikushme, të prezidentin Drugova, që edhe këm pasë ndirën me funu, kuptohet që është tjetër su, nuk është muaj, disa munohen me thirë në të emër, po zbohet fjallë për të njëjtin. E të tjerat, Ramush Haradinaj asë që po i bën hesap. Të partit tjera, unë e thëmë si ka për adari, hiq. A i është në halë edhe me disa ide që po i shpashin të tjeret e për të cilat thase janë të tijat. Unë i kam identifiku disa punë, mërë mirë që edhe kryministin shkumje i përkrahi. A i e përkrahi idejën e autorrugës prej pejën prizën, një rrugë zërume. Ka harru që unë e kom plan edhe prej kryqit klinës deri në Gjakovë, rrugë gjonë. Pas politikës, në Cërmjan erdi koha e festës. Aja vazhdoj edhe pas i fshatin e Lara Mosharadinaj me shokë.